Dhe tani do të flasim për shëndetësinë. Një ditë më parë në Komisionin për Shëndetësi u kërkua dorëheqja e kryetares së bordit të SSKUK-s Greta Gecaj Gashi, derisa sot kjo e fundit në një intervist për Infomagazin, i është kundër përgjigjur deputetve të Komisionit për Shëndetësi në kërkesën e tyre që e njëta të shkarkohet. Do ndjekim në vazhdim se cila është përgjigja e saj, por edhe zhvillime tjera që kanë të bëjnë me punën e shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës. Dje Komisioni Parlamentar për Shëndetësi u mblodh për folur dhe për reformat në shëndetësi dhe për ligjin për shëndetësi, megjithatë u diskutua shumë për punën e juaj për bordin dhe për juve si kryesuesi doktoresha Greta Gecaj Gashi, ku pothuajse një zëshëm ata kërkojnë shkarkimin e këtij bordi në krye që ju e drejtoni këtë bord. Si vlersoni këto deklarime të deputetëve të opozitës dhe disa nga opozita? Ajo që ka pam dje ishte një teatër i sponsorizuar nga grupet të ndryshme të interesit, që i unifikoj bashk opozit dhe disa deputet të pozitës e patë dhe vetë. Është për qudi, se ne kemi pas vizitat të ndryshme të vazhdushme nga Komisioni Parlamentar për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale, dhe nëse i shifni postimet e tyre në rrjetet sociale edhe zyrtare, kanë qenë me fjalët më të mira për punën e këtij bordi dhe këtij menaxhmenti. Që kanë ndryshoj këta tre muj, këta 3-4 muj të fundit, konkurset për drejtar. Do thot ka pas tendenca për interferime në konkurset për drejtar. Këto po e thëmë publikisht, ata e din, se cili prej tyne e din kush për kont ka lëbu. A e në karë mes të dyre nga pozita? A ka pas mes në këtë? Ka pas edhe nga pozita. Gjese si ka pas edhe nga pozita. Dhe ju o konsiderani, apo po derke që ju nuk i keni dëgjuar këta dhe për shkak të kësaj, për shkak një rrethona, u kanë dëgjuar kështu gjëra. Veç një sqarim, sepse aty u thanë shumë të pavërteta. U thanë nga se cilit pavërteta, edhe nga miku im, që e kom që 25 vjetë mik të mirë Haxhi Avdyli, të cilin shumë kom qef me, mi a thonë fëtyrë këto që po të thonë ty, u thanë shumë të pavërteta. Mas pari, unë nuk jam, nuk kam qenë në Komisionin për përgjithën e drejtarve. Deri tash në QKUK-e janë ndërru 22 drejtor në klinika. Tash së fundmi është klinika stomatologjisë ku unë kam qenë pjesë e komisionit apo kryesues e komisionit. Me statut të QKUK-s shkruan sakt, komisioni përbëhet prej 5 anëtarve, një anëtar, një deleguar nga fakulteti mjekësisë, një deleguar nga bordi drejtues. Nuk se këta mundet me qenë kryesues apo s'mundet me qenë kryesues. Unë nuk kam marrë pjesë në përzgjedhjen e këtyre 22 pozitave tjera. Nuk është e vërtetë që kam marrë pjesë. Edhe do të bordi drejtues këta persona, këta drejtore i ka përzgjedhur komisioni. Edhe thon me kompetencë të plot, arsye njoft kolegët e mi që kanë qenë pjesë aty të komisioneve. Edhe arsye njoft këta kolegë son që 22 vjet jam këtu gjithë kom me çdo koleg, janë zgjedhur personat e duhur, personat që kanë merituar dhe më kompetent. Një gjë që më bën shumë krenare është që gati prafërsisht 50% e këtyre drejtorve të ri janë gra. Të cilat nuk janë përzgjedhë pse janë gra, po janë përzgjedhë në mënyrë meritore në konkurrencë me burra që kanë qenë aty. Si nga që në raport juaj me ish ministrin Zemaj, a ka pas mundësim ju shkarku me që kërkoj dje shkarkimin e juaj? Ishte një teatr i organizum aty. Fillimisht këtë bord e ka emëru ministri Vitia, në qeverinë Kurtini. Është propozuar nga ministri Vitia dhe është emëruar nga qeveria Kurtini. Pas ti kard, ne kemi ndru disa ministra. Kard Armen Zemaj. Një minister që gjithë e dim që s'ka pas haber për shëndetësi, edhe ka shku pa marrë vesh kur gjonë shëndetësi. A ka pas mundësi me në shkarku, ka pas mundësi për ditës parë. Nuk po kuptoj pse s'na ka shkarku nëse jemi qaq jo kompetent na. Ai që nga kompetent për shëndetësinë, a që punojmë që 25 vjetë me tituj akademik, shkencor, me gjitha s'ko shenë kemi kompetent. Kushtimisht, a në këti paralelje që 20.000 operacionës ose 20.000 pacient kanë shkuar në sektorin privat, janë dëmtuar me bugjet dhe kanë përfituar sektorin privat, duke ju thënë apo referuar që për i shërbeni grupeve caktuar atë interesit. Me të vërtit ka ndodhë kjo, sepse dim që kemi pas vajlë COVID, shpesh helan ndërprej dhe shërbimet jo COVID. Kemi ngeci ka shumë të planit, saj përket operacioneve të planifikuar. Nëse ndonjë herë ka pas bord që në gjmenë në SSKUK, që s'ka punu për grupet interesit, është këj bord.
një borë që ka punu pa asnjë interes, me përkushtim plot, me profesionalizëm plot. Kur kemi ardhë bashkë me Covidin. Në marsin e vitit 2020, kemi ardhë në fund të marsit bashkë me Covidin. Kemi hy në një luft, faktikisht për shëndetësin kjo është luft. Ka pas shumë viktima. E cila ka qitë në pa fragilitetin dhe dobësit e këti sistemi, ku Zotri Haxheu dhe të tjerët kanë kontribu në ndërtimin e këti sistemi që 20 vjetë. Kjo është shumë e vërtet. Gjithë jemi e dëshmitarë të kësa. A koma pak operacione? Na dje kemi dalë me një reagim, shëse ku koja ka dalë me një reagim, nuk është e vërtet që janë 20.000. Ato ju në thonë tash shumë të pavërteta, mos më thonë gjithat pavërteta, po janë 7.000 ma pak se në vitin 2019. Se në vitin 2019, mire thash. Janë 4.000 ma shumë se në vitin 2020. Tu i pas parasysh që rastet elektive janë ndërprejnë për periudat saktum, janë ndërprejnë dhe me vendime qeverisë, kur kemi punu me staf esencial. Përveç asaj, riorganizimi stafit dhe dërgimi stafit me punu në klinikat COVID, në anvalin e fundit i kemi pas të kund 1500 pacient të shtrirë COVID, nga virusi COVID. Do të thot, jemi në vitin 2021 jemi përballë me dy val më të ashpra të pandemisë. Është përballë krejt bota, janë shtyr operacionet në krejt botën. Nëse një evidencë që kom nxjerrë nga Britania e Madhe, para pandemisë kanë qenë 4 milion raste në listë pritjes, tash janë sot janë 10 milion raste në listë pritjes. Kush merr vesh në shëndetësi e kupton. Kush nuk do të marrë vesh në shëndetësi, kush merret me thashë them ose punon për grupet interesit, ajo është diçka tjetër. Ajo thonë që nuk është 20.000 operacione. 7.000. 7.000 jemi minus. Mirë po, çka ka ndodhur? Gjatë kësaj periudhe, prapë duhet merr me ministrin Zemaj sepse ajo mor me mua personalisht. Unë se kom personali me të, po në kohën kur ai ka qenë ministër. Shtatë anesteziolog neve na kanë lëshu punën. Në kontratën e tyre, secili në kontratën e vet e ka thot 5 vjet kur kryen specializimin, 5 vjet sepse paguhet për Ministrisë së Shëndetësisë. 5 vjet është i obliguar me punu në institucion publik. Ministri Zema kanë shumë para 5 vjeçarit. Ata kanë shumë para 5 vjeçarit, edhe Ministri Zema nuk ka marr mundin mi ndal ata këtu. Edhe pse kur Zema ka qenë ministër, edhe pse ja kam sqaruar rëndësinë e tyre, sa janë të rëndësishëm për neve, ata faktikisht si me dezertuar shtart në luftë. Unë kam respekt për ata kolegë, janë shumë të mirë dhe secili normal, secili e kryen interesin e vet. Ajo është nëse normale, po ti si shtetë që ka ke bo, ajo konë shtetin që atë kohë, Ministri Zema ka qenë shtetin atë kohë, që ka ka bo. Dhe thotë, na, sot jemi, dhe ta nëse zhjelok, mërë nda vitit në kanë dojnë. Pse rritë në listat e pritjes? Pra, se me ndojnë të listat e pritjes, doktore, do doja shumë për takimin të flisnë e këto që ka ndohë mes Komisionit Parlamentar për Shëndetësi jave në kaluar, këtu me juve me bordën dhe me drejtorin shësë kërë, doktor Valbon Krasniqen. Ne kemi si media, kemi par audiencizimin, disa portale që kanë qartulluar, kush je deputeti dhe dëgjohet deputeti i vetëndosës Mirsad Shkreta duke drejtuar fjalë fyse kashi juve, duke ju quajtur hajne ordinere, me sa e mbaj mend, dhe cili ka qenë reagimi juaj, pse ndodhi ky konflikt, sepse ne si media nuk kemi qenë të tua në atakim dhe nuk e dim rrjedhën ati takimi. Ai takim ka ardhur me temë të caktuar, kanë qenë disa tri tema, lista e pritjes, kanë qenë funksionalizimi spitali pediatrik, edhe kanë qenë furnizimi me barnat listës esenciale. Kur u kry pika e dytë të lista pritjes, me gjitha sqarimet që i kom dhirë ndër vite, sa jo në bo, të gjitha dhonat jo kom interpretu, ka interferu deputeti Shkreta, indihmuar nga deputeti Haxheu, fatkesisht, lidhur me konkurset e fundit për drejtar. Edhe për qudin teme, nuk e disha që ka ko lidhja jo me këto tema. Thanë, kemi me ngrit një komision hetimor parlamentar, për me pa rekrutimin e drejtorve që keni bëjë në këto konkurse. Pse ti me qenë pjesë, bordi me qenë pjesë e komisioneve? Edhe unë e kom lecu nejnën që është në në statut. Jo, a keni qenë pjesë në një komisioni, kur një zgjedhë 22 drejtore të klinikave? Asnja, veç një pozit kam qenë. Në stomatologi? Veç për stomatologi. Edhe që ka ndodhë më pas? Pas taj, unë i thash, vini mundeni me bë komisione e timore sa të doni. Ato gjitha gjithçka ka qenë transparente, ai deputeti Haxheu tha, na do të ata kërkojmë dosjet e secilit kandidat që ka kandidu. Okej, okay, thash mundin e mi po. Ato janë transparente, nuk kemi kur gjo me mshef, se gjithçka ka shku mirë. Janë zgjedhë njerëzit më të mirë, unë nuk po di çka kanë kundër. Si edhe të gjuha e komunikimit, që përfundua në atë stadi? Faktikisht, unë i thash që
pse po bëni prej para gjykimeve të njerëzve që kanë interesa personale, nuk e kuptoj tash këtë interesim të juaj edhe këtë çësje. Faktikisht ai ishte kërcënim ndaj nesh. Deputeti Shkreta dhe Agjysht na kërcënoishin me komisione hetimore parlamentare apo çka diun. Edhe ai mandej doli prej vetes krejt. Edhe ai shkam çuditë edhe ju thash aty në fund, kur qetësu pak situata, thash ju dytë që këtë bëni me një vi. Ajo është shumë e çuditshme. Dy deputet të partive të kundërta ishin bënë me një vi. Pse e kompletuat ashtu dobërisht? Po, po, gjatë bisedës aty u po. Çka do të ishin ulur afër njëri tjetrit? Zotë Shkreta që unë dëgjova ata. Keni pa në media, keni pa në media ato çka ka dalë aty, e ka ai ka hedhë akuza ndaj nesh, ka hedhë akuza ndaj meje personalisht. Ai më ka fim ka ofenduar për këtë do t'i bëj padit civile. Unë kam qenë shkresë zyrtare kry parlamentarit. Kryesuses së grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje. E kam njoftu ministrin e shëndetësisë dhe ministrat të gjithë për atë incident që ka ndodhur atë ditë. Për atë sjellje të atyre dy deputetëve, sepse ishin ulur afër njëri tjetrit, tash nuk di cili ka incizu. Sepse zani ishte shumë afër mikrofonit, nuk dia ka incizu Shkreta apo ka incizu Haxhiu. Mirë, po ishte zëri Shkretës, u dëgjonin fjalët. Zëri Shkretës po ishte shumë afër mikrofonit. Domethënë njëri prej tyre incizimi është i paleshëm. Gjithë ditë. Deputeti Shkreta dje tha që mua dhe deputeti Bekim Haxhiu na ka fyer asnjë fjalë. Ka shumë abordet në takimin për cilën po flas. Ka shumë aty janë gjithë dëshmitar. Nuk është natyrën time me fyja s'kanë. Ashtë më pak deputetet cilët kanë ardhë. Kushtimisht me në ndihmu. Keni pas i raportin të kalunën, doktoresh? Jo, asë njëherë. Pas... Edhe diçka, nuk është e vërtet që e kom shumë ledhjen, se dje u thash ju thanë shumë pa vërteta. Nuk është e vërtet që e kom shumë ledhjen. Na kemi vazhdu dhe dy pika tjere, kemi diskutu pas ati incidenti. A e konsideroni vetën bërd me rëzik shumëri, këtemi shumë në shkarkim? Të shkuari suaj apo jo? Jo, nuk e konsideraj, sepse s'kemi po kur që të keqë për më shkarku. Tani shkëputemi për pa...